Përshëndetje, mirë se erdhët në Ismailovin e Port Sajove. Dhe sonte kemi një takim i cili është mbajt mrame, keni po, në mes të Tinës dhe të Angelos. Do të analizojmë këtë takim, do të kemi edhe plot rëqësit e tjera, do të kemi edhe plot muhabetet e tjera. Mërgimi në ashtë të i këthy, mirë se erdhë mërgim. Valon, mirë se u gjeta, përshëndetje. A i lumëtër? Shumë jam i lumëtër që jam këtu tash apet bashkë me juve. Mas pari deshta mi ju falenderu juve produksionin që ma keni leju dhe më keni kuptua që i kam do pun pa i kry asgjë në Gjermania dhe kërë ju kumë të regu më keni kuptu faleminderit për këtë pjesë. Për pjesën tjetër po shkëlqen i ketë, dhe qysh e pas një mërë një nxyrë ta zare dili ju kanë zi pak, shumë mirë. Jo mërë të jina nëzi se për në thojnë, po, që ja zez, në mërë të skyve në hajtë bilet bolë. Ja, vresës, besaj. Pajnë, që apo ma vjerë mërë të ftyra ashtu? Të degeneruar, po thonë. Ja, po. E ke parasysh, a më ta është ka ardhë koha që për ju del boja rinisë. Na jemi të regeneruar. Ashtë realiteti që është duke ndohë, është du të me kuptuar e të avonë që apo ndohë. Niko mungon. Po, vajza, ta është do këthejmë nga ju. Niko mungon. Nuk e di pse tha, pëjtëm një sot se ja dy orë vonona, pëjtëm kur dashtë të mjanis, tha, së në visonte, nuk në dha në arsytim. Zakonisht kësi raste, kur janë pa arsytim, i përjashtoj me njëherë, po, djemë thanë, më sugut, jërë të shohim se, sepse mungesat pa arsy, na nuk jena në shkollë me thuj notën e sjeljes, po, të thejmë qafën të qesim kajtë përjashtë. Këtë vjenë asfigonë në shojmë, që fësa është ne është syje forë që s'ka mujtë më ardhë. Mjë mëra më Antigonë? Përshëndetja. Si e sonte? Mirë, relativisht mirë. Bje mirë. Me qënë se ka qenë hana e plot në akrep, une pak emocionalisht e ngarkuar. A beshtia po gjitha shenjat janë? Gjitha shenjat, po akrepi pak ma shumë. Ah, kjo hanë, hanë e plot. Oj, hanë. Ti, a ki dilin e plot a gjysë? Se di unë e zakonisht i moti dilat, njoni me plot, njoni me i gjys. I mot dilat? Po se peshore jam. Ku lumtin Marvella? Se vishë në për filmat Marvellit që në ka dy dila, VIP ati planetit për. Dilat ndryshëm. Përgjësi... A në është ato kanë përzi me këtë dilën kur lohëm edhe këtë dili të në tjerë. Dilën e dili nangët. Po. Që të da thashëna? Që shesat? Mirë, mirë, fanë bërë një. A një mirë? Cili o kë? Bora. Bora, bora. Nuk kanë bërë ta shumë. Bora, Bela, kanë bërë dhe shumë Bela Borat e tjera. Mujë me thonë që edhe i qiftë e kemi bërë. Sepse në sezonën e parë, kjo sezonë a dy të borës, sezonën e parë ka qenë bora vetëm, në faktu ku në na borës, pa të shkilë kiri. Mandej bora u rritë këtu, u bërë qiftë me Belen, se di pse Bela, i thonë Beli u kundut, po hajtë Bela. Edhe kanë kriju dhe pasarës. It's my doggy love. Dje mirë, mirë. Qika, sini? Mirëte. Po shkelqeni? Falemderit. Bile pëmdo këtë që matë bardha e një bojo, matë zeza që ta kë djali. Unë jam e bardhë vetë. Zaj, kara dili rrugës, këj ka ardhë. Më shka irë dhe më aeroplan, a më shka? Aeroplan. Në zetë po? Po, valoj. Dilin që... Komë nësi që ke tero ka ma qatë për momentët. Unë sotoj më kur më aeroplan. Qysh? Më aeroplan më kur sotoj. Da? Po burra ty qënë dritare. Ka pa qenë një unë i herë që shtu këjtë rrugës dritare. O, më pa të kapë qafa për përmojës. O, valoj. Këtë për gurbet të tërë pas në qëkolatë së në prunë, interesant. Qëkolatë? Po, anim ka thënë ta bi, hajt, hajt. Këtë tha që imi ka i doki ju si qëkolatë, a? Jo, s'ju ku marru, më stanin rëmë se ta më prunë në qëkolatë. Që një djemë? Dëmë fa dhe ki prunë. Që dyja vini pa mërgimin që e si jartë ki rak, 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 rak. Qëkolatë në ngrirë apo të shkrirë? Valon, lutëm. O, princezo, si e? Edhe qëkolata s'po më nganë. Po më nganë. Samir, bravo, Samir, bravo, Samir. Foli kërnetja këllorës. Si kërnet për mdokesh. Fetë qëkollohë datën për mi edhe kapoki. A di që e këmë njësë me dashtë? Për ditë për mdokesh djallë maj mirë? Po valen, gjithëm këtë ish, për i këmë po në dësene që
Kum dol pe ujit, e dije, prandaj gabime ton. Kupton? Valena. Oh, më nxe sa ka prit princeza më fol. Çka ki kështu, çka ki? Princeza më kurorën, bre. Valena, se ka mundsi po du 2 minuta me fol veçone, mos më ndërhyj kërkosh, nëse ka mundsi. Veshte. Po. Çka ka? Po. Shalin jam syt. Valen. Kena pa. A fishë? Marrë që nuk e kja i kas një kilë. Ka si ka ik? Dhe mos, as nuk jem dupsu, as nuk jem trash. Ok. Shë e njësit që jem pa ula. Sa, thane i kushë? Pa. Kisha desh me folve që une, ju kisha lut, tane nëse keni na i pytja, ju e api përgjigje. Dje, me mirë sielje, i lypi 2 minuta, më s'falni, ju kisha lut, më s'falni, ose më shelne! Po? Valen, jam të dish me folë të sa shumë qetë, se kam shumë komende që thujnë vetë bërtete. Valen, personin e fjallë që ishka me bët dokumentat, a ishku në certifikat mashkull? Mashkull në certifikat? Po. Një mashkull që o mashkull, a ishku në certifikat mashkull? Po, mashkull. Ani, më spiskat, po, mashkull, ishku në. Nësa i deklerot mashkull, pra, ta është me ligjin e ri, mund është me deklerot dhe gjinin as një ansës, se deklerën hishë. Okay. E, te një avdhe t'ski folë, kështë që shuj. A, pim shel, ti përshë e orë, sot... Te një avdhe t'ski folë, kështë të vëshuj. Jo, po dha mundet të ndryshe me këshyra është ma shkola. Po, mujna dhe ndryshe, po pa di ova, sa në zinë, valon, e të ki. Valen... O, ma ka një zemra. Valen, larkësia... Larkësia. Larkësia. Më falin se... Matët me metra. Po, po, me metra, qështë dush matë, e? Për ndryshe larkësia, ca këtën një segment për pike sa dhe në pike në B. Valen... Unë të luta mësë më mëndërhyj, kur kështë i thonë kohën jetë të mëndërhyj? Jo, pjo shpigoj popullit se shkajmi të folë, me ditë. Valen, larkësia që unë edhe mërgimi në akun larkë këtë javë, më ka bo shumë sene me kuptu. Me kuptu, oke. Shumë sene. Më ka bo me kuptu se për në me fjallë ti merira, ose veprat është e kovendit, thëjnë, ose spedimi me ndëllit. Valen, unë e kisha desh për një moshkull, unë e du, jo nëse shef femnë ua, allal të kupës, unë e kam femnën që arriti t'i qka, po në du një moshkull që vjen edhe ullet për bolmeje, edhe më thotë që të sojo, ta di gabimin, apo qëfar gabimi ki bo se përmësohet gabimi. Ta. Pri këti momentit, unë nuk jam o këto vishë për mërgimin. Qysh? Pri këti momentit nuk jam vishë për mërgimin, sepse unë e di se djeli del më nxë, se ju në kësham, kësha desh për mërgimin pakten me më shkru, ose me më bo një telefonat. Ka po të shumë djemë këto që, Valen, së mëj shumë me folë për historinë tamë të kalume, për shkak se jam gjëgjë, edhe nuk u dhe me folë kur gjë, sepse atë e në kur... Historinë tonë të kalume, oke. Pi, u banë në 2 minuta, Valen. A pi më shelë se mua kam do këtë interesant. Pas. Ska folë një avdhe të ka një voj me folë, Gjali, ska faj. Edhe, Valen, kësha desh për këti personit, pëse disa djemë tjerë mu dhe më kanë në vetë edhe më kanë thonë ma e krytë në altë, bënë dy herë ma e forë, si sa e konë. Une nuk mëjë me folë kur gjo për të kalume në tamë, nësë janë të rësumë, masë jena këtu si familja, mëjë mja dhoni shpegem, a ma jo këto. Okej. Nësë janë të rësumë, me ditë taman, taman, që shoshtë ajo histori, le të vinë gjykatë me mu. Le të vinë gjykatë me ti. Po, zemër, nga, neve nuk në interesën e kalume, asë njoni të. Po, mërgimit... Kisha desh mas emisionet me mërgimin me shkune dyri të venit kur ja këmë dhonë përmtimin, që du me hekat përmtim. Në qatë vana? Qatë ven, njëtën ven, njëtën form qysh unë e mullë që ashtu du. Nuk kam faj valon une nëse mërgimin mund ka bo mundi mirë para tina. Nuk kam faj une mërgimin që më ban mundi aq lirë, aq mirë ofër tina. Nuk kam faj une me mashtrimet e mërgimin që dashurona mërgimin. Une në sanë më kam jetë shumë, dhe mënë, e më di shumë keqë, se personin fjallë nuk më ka thirë pak të njëherë më në vetë, se o bo, tek o bo. So, kënë gjëmëni hisë ka thira? E jo. Hisë këni pas kontakta? E jo. Po, e kam një... E teja, se kishe numërin mi të thirë? E jo, në e kom thirë, e kom shkëru. Së ta ka këthuja? Së ma ka qëllë, telefonin. Po... Nuk e di valen që me folë, se për një me ka njarë thë njarë s'kan forët, po s'ka zemër. Po? Dhe me thonë, kam forët me folë, po s'kam zemër. Lem të angoj, aman. Një avdhe t'ski folë kusha, nuk duhet një më në vlo, po lem. Edhe valen që thë njarë s'kan zemër, kanë shumë forët, po ka njarë s'kan zemër, edhe me shprej ato që dënë. Unë i qëtë di me kam këtyve, se unë i më po një më 17 veqare,
me mujtë edhe në kohën e thaj mbrapa, edhe nuk e bëj njëti nga bëm, ajo ka ndodhë diqka që e konë, s'po mëj shumë fjallë me ja për shkak se gjyëgjë nuk më bërë. S'ki nevoj, me dhonë që shumë fjallë, a e kryte. One... Sa, për mëj me kuptu, Valon, kini pas diqka të lashe për shkak kalume s'tone. Po, mu, Valon, a banë me folon e tash? Pëjtë për pak jërë se ku ke nëzhe shumë. Jo, valoj, si më nëzhejo në eq. As pak si jam i nëzhejë të në. Por? Por, puna është që këto 2 minuta dhe këtë deklarimin që e heki kjo arba. Po? O shumë okej. Edhe, mos të kishe i kjo e kësha i ku në. Pse? Pse? Po? Se e kalëzhej arsye në kjo, për qëfar arsye. Qka pyjtë e ti mërgjim? Unë e mëj me të kalzu këshore, Valen, veç pak, unë e mëj me të kalzu që... Ja, po, veç kalzëm qka pyjtë e lo? Veç pak, për të kalume... Për ki je deklaru për dikon mas 3 dite, tash për kujton që s'ka pas të kalume? Jo, jo, po, mjë dhe, unë e më kun qaj që këmë thonën që të kalumen së më intereson e kalumja. Por? Pëdën, por... Si shkohen që ashtu me thonë rejtën, Valen, se... Këshore, momenti që e ka njerën i të kalume, edhe najna deklaru me zveti, kina fol gjdo sen nga ati, mëj me thonë se kina fol me arben, se s'ka mujtë ma tregu mu që atë kalu me kjo, se mësë ma... Se kon koha nështë? Jo, u kon koha, se ke koha tash, për shembl, ma thonë, ma zi e mërë vesh mërgimi për tjetër kujtë kalu me në arbes, se tash dull këto me kalzu të kalu mën. Se ardhë koha tash, unë s'jam të kuptu. Sepse ajo sa mu më vronë shumë. Jo, shumë mirë. Edhe atë sa nuk kam qip me kujtu kur njetë. Kur njetë më se kujta. Edhe ti kë vit më arme më thonë mu. Jo, s'kum vit, a okej, a po më leve me fojt, tash ti fole, ti fole. Po ti si arme më vetë, vlo, jo, po si arme më vetë. A u dish me të pitu ne. Për tesa nuk jam me vetë. Unë e ty të kum vetë për shdo sa. Unë ty të kum vetë i për njyra, atë fa njyra i kë qip të i më djollë. Hajde, Le t'fol, që ka me fol? Le t'fol, ju që pëfol jonë, mas ju s'pas këtë fol këtë javën? S'kena fol këtë javën edhe pëshqyje që s'ka posë dhe që ka me fol. Së s'kena diqka deklarimin e ka hej kjo. Për mos me hitë thelsisht ash, që a thonën që... Balon, deklarimi u konë shumë shpet. Po është zotëna, për një ma... Tash nëjse dhe më falë, njeri bon gabime, po bon gabime... Dëshë me mre në emision, kur të shë më shukot... Jo, po bon gabime në her njeri, valon... Këtu që deklarime ku një shpet, njeri mas një kohë për këshur ka është për njënit tjetërin a jo... Unë edhe arba më dohë nuk jena për njënit tjetërin... Kjo... Emisionet... Larkësia, këtë ju ka bo larkësia... Edhe sa kënë lërgë atjes kanë folit, sa kënë lërgë këtu e njësë në tu përlo. Unë ishtina vishë pëse kënë tu përlo, thashtë t'i afroj më ofër, qësë qëshu zbuten. Me bom ju afru dhe pak karrika droqe puthën që tu, i apin ka tre deklerima. Ja, jas. Ja, valon se... Unë pëjta që pikap një sakicat, qëta? Jo. Mërgime mund me fol qka do. Abo mle me fol mund. Apo të qka dhe t'u janë njësë palit. Ti fol, tash, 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 t është dekleu vishë për ty, edhe s'ka moj takime. Po, s'ka moj takime, ka dollë besnike, pëpres mërgimin, me një unë ashtë edhe i ka konvenu arbës, taj s'po di që me thonë. Pse mi konvenu? Po, pse mi konvenu, se kjo vetë më ka thonë që s'kisha dollë mas një djallin takime, anë ashtë edhe më ka thonë mu se u kona tërë me mu. Arba, ka në zgjedhë për këti javë takime? Veç pas, bre. Aha, ju se pëthu se zgjedhë kërkon? Jo, po, më ka thonë, taj në s'po tham që se zgjedhë, më ka thonë, edhe kështu që Adi, hajtë edhe po dalë besnike pak para publikët, kështë për presë mërgimin, edhe ashtu kështu s'dajnë të takim. Vëqë pak, Valon? Unë jëmë të morë si hegore, shta, kini për një ma, a për hegore? Jo, Valon, seriosisht, puna është që edhe një dhe ishë me thunë, kur në qofë se ri besnike të e, edhe do kështë me pritë mërgimin, mëse pritë mërgimin vëqë para kamera, fu pritë mërgimin edhe mas kamera, mësikse, këtu, ku e di unë e shka të lujtë anë e kënej, me gjithë se si unë kënë këtu po për në kamerat këmë po, ne? Kamerat telefonit, tani? Nëse, me qatë këmë po, që këtë deshta me thonë, a bëdën, mos të rëveq para kamerat, po në qofë se re, kështu, e që atë e këmë po që... Atë thamë diqka, pa zhjurë, të... Atë thamë diqka, jo, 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 se sem të të kuptu kur gjohë, sem të desh me ti, atë thamë Po nuk shkajdi të pika. Këthejna mbropa.
Unë e di që të dish me reklamu trupin tash. S'kam nevoj se trupin ta me përbëma të reklamu. Mas me shëllë mas të edhe kështo. Mas me na se njerëzit cilën rrëth të e. Jo, s'ki nevoj. S'ka nevoj mos të e. Nëse jo e hek. Nëse jo e hek. Po, jo, me ti që më koni zote. Ti mërësh me folë qka dush. Unë jam qa jo, dhe mund që ato e kom morë qa kom dosh. Po. Pak të më për mu i këty reglat. Pak të më për mu, 6 mujdet ka prit dikush me thonë këtu jam veç për këto, pak të më për mu ke thonë. E treta. Mirë, që më thonë e këmë të rejë, ka bëdën nuk kone së në malë dhe kjo të është. Ja, për shë, qërë e ti që farë qëllimi ke posë, qëllim ke posë, ti se ke posë seriosisht, po vi une, ta bëjë mërgimin për veti. O, mërgim, po, me po ti, jo, po vete, po vete, po vete të regove të ta, edhe menira kur, edhe menira kur më këzgjën takim, edhe menira kur më këzgjën takim e ke kalzu ti vetë, Në hasëm do me thonë që unë e qeja zuna tjera që i ka mërgimin, a bedin vishë që kjo ardhen... Po që me po ti e që kjo si pjanë fi... Po, jo, po së në mëzën të mu, së në mëzën të mu. Nga mërgim, të respektoj shumë. Shumë falimderit, të respektoj shumë. Falimderit shumë ty që më ki bo mundi mirë, do me thonë që me ty u bona bashka dhe jam mirë. Mërgim. Po po ha ha, unë e thash ma here, që kam fa ju në vlo që jem dashuru në ti me ranat e tua, momentin që i largu ti pikës i studios, me mu s'ke fol. Po ti e dashuru me në mu në kësha i pinat Mirë dhe? Më jemë më konë edhe për ty. Po, desa ta i ke dhe përmtim që ta këmë dhonë, unë ajo këmë me të nejtë veç për ty. Jo, da me thonë disa ta i ke përmtimin, fa, që e më heke përmtimin, heke ma tash si dush, se ti... Unë mos jam, unë mos jam për ty, edhe unë mos jam për ty. E kam emisionin tjetër një surprizë për ty. O, ti surprizë apo në gjatë ditën. O, lula kam. Po, more lule, çfarë dush bën? O, lula kam. Vetë thjesht, Valon, edhe një herë ta sharojna. Jo, unë, mua më sepse. Jo, o puna që me të vërtet edhe kjo është arsye që e kalumja, Njo që unë ka pengua që mënyra bile me ma kalzu të kalumen. Tash del, ma heret, para se me ardhen do me thonë këto, kër e këshërëm takimin, ja bunë ajde apo del jashtë, të kalzë e dishka, nej, se kalzë e dhe ja bunë në kompozë një të kalumen e kënej. Se ma kalzuve ti të kalumen, ma zemura mora veshune. E pse ti ku erë dhe na fëton me mimoma këse që tha? Ja, si këmë tonë tamë, ja, si këmë, balon, si thash, hi na mrejnë e thash, një erket me mimoma dhe i këmë përshëndet 4 persona këtu. Që i du ma shumë. Kater, kushe në ta kater? Po, Remi, Kria, Antigona dhe ti. Remi në do ma shumë ti? Qka amon ti? Po, me... Qka... Far person një ti që e me... O, ti mërgim. Mun nuk më duhet një djallë ku të menuat me ma qitë ljotin, nësë në këtë shty nuk për në ma atë vend nuk lipi. Anë dhe musë mërë të djallë, shumë një. Po më jetin që une qësë lotë për ty, apo për gëtë do qofë të jetë dekër mu. Atë ka zë di shka gjikë. Për ty s'ka ma shumë. Jo, për ty. Po normal që duat person, normal që duat person, për se ajo. O ti e dhe në person për ti Ramazone vlo, kine voj, E kena kuptu këtë të sana, e shmë tani ty. Ani, pas ke kuptu. Shumë mirë. Mënira është që... O, ti faqa dush, o, faqa dush. Unë e du një person që jom fol... Regla t'i këtë për mu. O, unë e du një person që jom fol me të mirë. Unë fol me të mirë. Kujdeset për mua. Jo, ati më qartë para si dhe. Qaj e ty, a e bebe, qka nuk kujdeset ty. Jo, jo. Unë e du burin të emë, ku se do, ku se do një femër që jep afrimite. O, ti gjoli mirë. Unë e du një bur, nëse haj nuk kujdeset për veti. Edhe jetë private qëtu, kjo s'nalit, valen. Nërmaqa, Po, më ke bu beje, më ke bu që beje, unë kur të boj beje e maj, se maj të... E maj, e maj, une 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 e maj, jo, po une s'jam një njeri që da du të keshën, prop se prap. O, ti si kërku që ma dosh mu të keshën atë mirën, po nëse dhe unë jam mërgjimi që jetë deklaru për mu të edhe ta shpejt, qa jam unë që s'jam kërkushe, po të ke arrit, Po qa që une, kur dhëtë diqka, o mergem, Ka një polovesa, tu kam bujnë në 20 mi, mira, puna... O ti mergem, për me deshën për polovesa, o mergem, kur ka dhëtë tyra, më ka mirë, ti si kënë kërka. O, leje ti puna ka mirë, ti mund të 20 djetë me dojnë kamera, ti mund të posë fomen shumë të shumë. O, zotri, ta kisha deshë fomen, unë isha orë hy hy ma herë, o, jo, jo, s'kisha orë, s'kisha orë. O, isha orë, mërë, po ti mësëm ti musë isha orë, o, mergem, isha orë, o, mergem. Farë të shëraja, farë të mirë, Se për tu,
Si shardhe shardhe ma jetë kjo kërë ardhë, u ardhë për ty, ka thonë për mërgimin. Abre Valjan ka thonë për mërgimin, ka thonë edhe shumë sene tjera që ndërkohë si besojsh aktive, po të qashtoj shkonën që... E, a di shka është ma mira këtë saj? Ma kje që është në kryu shumë faqen në Instagram, mërgimarba, mërgimarba, ka vendronit, ashesim sa mund, ashesim... Kimika që se në ato faqe, se u përsh që këtë qëtë. Ja, s'ka lirë. Ma mira është që keq që po prishet një dil, po ma mira është që unë e ti mi thome e keni kuptu që jeni gut, be njërë. Po, jo, jo, nuk jem gut, pa loj një, unë e për një me për më po të pëlqim shumë për mërgimin, pa shazotën po. Po, si pa sa ki. Jo, jo, s'ka. Jo, edhe më pëlqen alo, edhe unë e thash ma iret, me rrët e tia unë e ndashurova në to. Spa rrëna, be, spa rrëna, e. Sigurën e ty, që ti këmë poshë shumë video, mërgimin, e bre but. Shka të më rrëjt, unë e ku e ti pas ke po... Valojn, fërt me fat jam që unë t'i kthejva reglat, asë një smutjen t'i kthejva. Po pedite, ti qatë këdish me arritje, bëhe fanë qëtas... Pa qa me posë, dhe qka du marë, o valojn, qka du marë. Mjafton, edhe s'du mu mirë, mama. Mjafton. Dhe asë da mu mirë, mama, mua? Ja, valojn. Masë të ndryshoj me ndje më brenda 2 minuta. Valojn, mësh, ma. Atë mjafton për të eqe deklarotes që kjo ta kema, po dush më shku të qaj veni që doshte. Kuja ke dhonë premtimin? Po, premtime ka dhonë shumë, kjo valon. Jo, ja, premtime të këmë dhonë shumë, po se këmë thonë këmë të vishë me gustu me djemë. Po, loj, tre katerën ma ke buqat premtimin, kështu. Po, ta këmë bo më rëvlo se këmë besu të ti, unë, a shket me besu të një mashkon? A shket? Di, që... E këmë premtu di qka valon, e cila na veç unë e kjo e dina të premtim. Po qa me bo me vlot po të besova ty, mu më vjen shumë gjina, shumë keq për vetën ta me maspore, se nuk dita një mashkull tjetër me vlerësu. Qëre? Zdo mashkull të shkonë në cita teme, s'ma mërë menja që kështë reagu ndryshe. Na shte kështë reagu në kështë po... Jo, mu përvjen kërë se nuk e vlerësova të gjallë tjetë, po të vlerësova ty, o vlo. Se di, valo. Po qa që kif tyrë të që vjen më cu këto e ku mdojshë 3-4-5 vetë atjere, qa keshë në e hotel. Jam i sinqert, pa kërëon keshë ajo. Gjus kërëon, valon. Ta shtë të suni thuqë që... Faj, valon, në kryra Amazoni, ka një bëj. Me të vërtet e kam qeve, vla. A është të vërtet që si kish kru hish? Po, është shumë e vërtet. Shumë është të vërtet që si kum shku, s'kum desh me një, bile. A i kish kru në i kuj? Po, Krijin si kum shku. Pa dhe Krijs nuk i kish kru atëherë. Qysh? Një avdet, këmi pa i shkru. Jo, kum shkru me Krijin, kështo. Se? Vajtë, valo. Që në bisedim e mu me Krijin i ka shkru Krijs. Kër kjo ka qanë me orë, dhe. Jo, jo, mësë të të sësëm të trejtë, në. Ty nuk deshtem na ti këtu që ti me fut vullet që kum shkru. E di që kum shkru, në e Krijin. Ukuni vetë me jo, së më kuni deklarum jo, qëre, i në kuni deklarum po, qëre. A jetë të gjeluzua dorën që i pas ka shkru Krijs kërë? Jo, nuk është problema. Jo, se Krija i ka thonë unë në dua dorën, nuk të du ty. Si ka thonë? Që kam thonë u? Ti ke thonë mërgimit unë e dua dorën, nuk të du ty. Ja kam thonë mërgimit këtë? Po. Kur t'ka shkru mërgimit? Jo, së shë vërtet. Kuj more këtë informatat e? Nuk... Të e kanë mimika fitilës, vlasë. Nuk kanë do. E dhënë ma mirë që janë. Po, une e di, vlasë, këmë stanin eqë, që donë ty ajo haraje, ty që tash që ua dhe... Une nuk e dua, se une nuk bingu në dërështim e fjallë të mija, si s'ke në ndë. Ja, se di ku shu kalë mas kujna. Pa? Mirë po... Na ishte si s'na ishte. Ja, më shpif, se së më ka thonë që do në do. A përden, për një me su më ka thonë, më stani për këtë pjesë. Mërgjim, më shakon bani pikat, më zba veç pika, për e gjithë ka pika, pika, pika. Pa të bani në drejtë që të pika mu në pak mu lakunga, dhe. Që botu një pse i kumë shkujtë kryes, me të vërtet më ka bo mas mjetë në mundi. Po, Valjan, se ka nevoj mërgjime për dikosh më kujdes për mërgjime, se së është i zotin më kujdes për vetën e ki problem me vetën, kështë ato jo një arë. Jo, problem kam me ty, më rëvlo. Qetëso jo një arë. Po, me ty kam problem. Me ty kam problem. Jo, jo, vish njerës të cilët janë prej kundrejt për... O, ka të kesh tyra me krinë. Jo, bre. Kri jam pa faqë me se kur... Qëtu një moti madhë ku ka bo. Po, vjeshë se Rondel. Kush ka Rondel? Jo, se Rondel. Sku më ronë delu në ne pranova që këmë shqyt me kryen pa full të jo që qëmë. Për të rëso të vloje i për caktu mi deklarun për Arben. Po une nuk është që i ku bashkë me kryen në ojë aranë.
Shka ko, shka mënyra që ju më deklarue me këtë pse kjo s'ka full me ti u ku më deklaru për mu, pas ka full me ti. E qa tash pas ku ka trathore dhe kjo, që e din ti që ku më full unë me krije. O, mërgjë më, që ku më full. Ti e deklaru për Albën, ke shku në Gjermani për dokumente, për deri soj e shku nuk i ke shku Albës personit që deklaru me ta. Edhe nuk i kisha nevojtë më shku në të mua, pa shumë të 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 Jo, jo, të perfekt të dalë. Ti që ke hipë për shembo, se ti a keni shkujt, po që keni i live, keni folën, ju dy mes veti, ku ka kesh diqka, pas ka të rathu kjo mu, që deklaru për mu. Ti ka konvenua jo që ka vojtë kjo me ti, se s'ku pas për Mirë dhe kjo kon, po ti po më qëtë mu që ashtu, në qëtë mirë, asa e su kone të kërë. O, Mergim, unë edhe kjo, me fol, dijet se s'kena kur gjonë e mëzveti. Ti me to me fol, mund të shve se keni ku diqka. Po keni ku diqka mërbur. Ku dijet që s'keni o mëzveti? Po s'kena mërbur diqka se me po diqka mund në kumë. S'kena. S'kena. O, se ani maj mirë, o, s'mi afton fjalla, s'kena, s'kena. Po s'kena, se me mëzveti, o, ti. Unë me dhe është ta marë, po, të kom vonë që... O, në kom që zoti, ej. Mazje ka ik deklarimin tash, mund është me morë. Që? Meret, ja pa fshoheren. Qka përdo? Se s'moj se e kam pistonin. Jo e kam pistonin. Dy qipte. Shëre, balon. Më analizu, që ta është krejt, po... Shëre, kisha bo kineza, a? Në kineza, se një kineza të një kineza të një kineza të një kineza. Për gjithë ju që jeni para ekraneve televizive, a ka mundësina i kush marrë dhe në studio mjë dhe që misionin, së për marrë vërstanë, më natën e mirë. Lëmë shma botë, shka ke që kja juve dyve? Shka ke, unë i thashe kur dush ta marrë me deshtë. O, ta shë mërë se ka e kumit deklarimin mos, që jam i interesu. Ti ko ke të pështel me Adorën? Jo, nuk jam të pështel jo, me Adorën. Jo, që shka shka kjo, kjo, kjo ishte e qastit, e qastit ka. Kjo ke sekund, kjo ke sekund. O, ma jako, o, kjeri të mund sa do mu po se kjo e ka pi regull, shdo regull për mu. Kjo ke emocion. Kjo e ka pi shdo regull për mu. Edhe, edhe ti me një herë ti poj që të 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 Kush? Kush? Arba, sonte 20 herë ka thënë, Mërgimi e ka thyrë çdo rregull për mu. A mund mi ditën cila është rregulla? Një, tri rregulla ka dhe që ti ka thyrë. Po thot për pjesën e Ramazanit dhe bëjnë... Jo, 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 vetëm... O, Angelo, Angelo! Më të një disko të matim, po kjo të thonë që në ka shtimu deklaru për Arbën. Që kjo është mënyra që pecek non-stop. Qysh? Që ju më deklaru, do me thonë une, po? Që 6 muaj i bona emision, ju më deklaru për Arbën. A, dhe me kështë i deklaru kur, për kërkoni i deklaru për Arbën. Po, është ajo. Mërgim pas dhëtë datë për qafi njerë. Jo, s'ka nevoj. Që për qafi ketë? Jo, vesh për qafi njerë, më thonë diska në beshë. Mazi, mazi, e shuva, une, tash zinë ti, vla, qko. Ja, pa fshare. Mërgim! Vitja unë nga të shkore të më shkore në të duhe. Për më duhe këtë e mirë, ku shkon t'in zanë këtu së për marrë vërë. Unë jam rritë me një vend, cili ka deti, edhe di shumë mirë qash me morat. Që që të nësoj bre më falni, asaj si zanë pesh. Edhe në këmë zanë më ka që le t'i kush, aden. Do me thonë, kisë në zanë qash e sa t'këmë zonë në në? Pa ty qa me botë. Ali qa me ullë t'i posh, pro. Os jam të ullë posh, po vetë. Os jam të ullë... Tina! Ti me thonë, okej, ka shku, sa ka shku, edhe okej. Mu bo mja gëtë. Bëj, ku se marë, po s'ko nevoj me t'orë kesh. Po s'ko nevoj me t'orë kesh, ti over, hajtë ti, mos se ki gare. Po më shumë bo mja gëtë. Shere. Se dhe Kris një avdit nuk i ki shku, kur i prish me të. Oj, tin. Po të bërë qa që ti... Apo den t'a kime mu, oj, tin. Apo den t'a kime mu. Apo do me do t'a kime mu. Nëse bjen i liber në dojës, do më dojë Po mërë të, po të të një bo shoqë, jo dhja të shoqë. O, që nga bo shoqë, unë e shtuji, unë e trija kështë njej. Bre, kri, e ti... Mërgjë, asë në nuk e ka shoqë si djetre. O, mërgjëm ka drio. Ska me vojnë e për shoqë, ka vitë për shoqë. Ti, më do këtë se jam të keshë, nuk jam të qitë asë një pikë lirë. Jo, jo, të keshë. Ti, që e ka me ndo, është keshë më qitë poshë, po, mështë harë në kina njëtin vend. Jo, jam një tip që ullë asë një fejmë në poshtë. Po ju veç fejmë natë, po asë mashtë si ullë që të para kamerët. E ju në blabën blanda... Qofë se donë ti, qofë se donë ti mja njëstu me lafe, me fokte, me fjallë, hajde që të unëshmi për 2 minuta në takim. Qo qeti pro? Qere, jo veç pak, jo veç pak. Jo, jo, aja bune tim qetë fokte për mu. Ti a bune unë ti qetë fokte për mu. Po keni forë, para minut i bashkë. Mas poj një minut ti me mu, mas në ti një minut me mu. Pos. Ullë këtu.
Më një herë. Më një herë. Agonita herë. Salonit që përkujdes për floket dhe bukurinë e juaj. Gjindet në fush Kosovë. Dy motra, punëtore, bukat mira, bojnë edhe shumë shërbimet e tjera. Jënë të njoftuna për extension zgjatjen e flokut. Mos harroni, follow saloni Studio Verona, Agonita herë. Shko tash. Veç të ka që pata? Po, njëftar. A ti bëj pak? Por në ti? Butiku Moda City Inventory Center në Ferizaj. Për kujdeset, si zakonesh për veshët tona, kanë prumë altëri, patika, farmerka, majica, bluza, gjithçka. Kanë aksion gjithmonë dishka me të lirë, po kanë edhe pjesën special vogu e privat, ku mund është me zgjedhë se janë e matë veçanta. Janë në Ferizaj, ta bini edhe me posë që fse porosit online në përmjet faqës të ndërë. A kuptu? A i pysim tash analistat, qashtu? Kje dhe një minut me mu, takimi im tani me këte dhe ja dhatë dëmëndjen komplet, ja dhatë komplet dëmëndjen atyre. Oke. Sponzori tjetër është qumsht për beba. Mirë, e, është situata gogja. Kur t'ja njësin qëtu më kësnu ati që senet, ati që senet, nuk jenë të mirë ato sepse njërë. Për që ta dorsht ta me ju zbut. Po më stuj nuk qesëm për dërsa ki qeti o burë, po më stuj për qesë. Qeci, princezo. Qeci. O, ani brahdi që deli edhe kalëzëm. Princezo, qeci, edhe ti qeci. Antigon, që po dhe është thash, që kjo shka ka ndodhë? Raportet që kryon me më sinceritet përfundojnë kështon. Kur unë luftoj me dashën edhe thëm që e kalumja jonë është pjesë e jona dhe duhe na mu krenu me ta, jam im shef. Arë bështë të re, dhe ka hy me shumë entuziazëm në këtë emision, me mënyrën që është po mbrohet, po del që është të boloj, po në di që kjo nuk ka boloj me mërgimin, në di që e ka dashtë. Problemi është që kur thejet qerri, i gjinët rruga, thojnë të na. Nuk mënoj që këta dy janë ndatë definitivisht, këta janë të kalu një krizë, si e shofun momentalisht në këtë moment. Koha kam i kalëzua, kajnë me vazhdua, po jo. Për arbën, me qenë se e vajzë, edhe deklarimet e një femne janë pak ma, pritet për i femnes me qenë ma përgjeshme, për një paracitje publike. Sepse për mashkullin e në rritë në patriarkatë dhe në Kosovë, ku mashkullin e lanë një gotë ujë, e femë në më thonjë se lanë një oqeanë. Shtë të thotë populli jonë, e kena zërë me he këtë mentalitet, se është deklaru mërgimi, është deklarohet, nuk është në i dërti thellë, po për vajzën është pak marën. Tash, edhe pse e dashuruti për tri ditë, edhe kjo është një problem tjetër të cilin mundëra mi diskutu nëse je interesume, po mundëra më privat se këtu marrim shumë kohë. Nuk dashurohet njëri ju për 3 dit. Asë nuk, aji nuk deklarohet për 3 dit. Eshtë një gabim që e keni boj ju dy si 2-3, të cilë keni shumë kimin me zvete, ju kësha sugjeru mi marrë ma qetë, edhe mas mi bohor njën i tjetërin se... Se nuk ju leverdis as njonit. Është mirë, nëse e keni pas një energjit mirë, mu mundu me shpëtu që kam kamit. Barem respektin mas mi hu për njënit tjetër. Kjo është analizë e më. Kjo është. Për 3 ditë me u dashurnu, thapë, nuk është që është 3 ditë, se kanë gjofë mërgimin për para, për televizion, ka mujtë mu dashurnu, deklarimi është i shpetë. Po, valen vetëm tash këqëra. Nëse dëna me folë sinqerisht, jo, nuk për të kundështoj, veç për thomë që së është 3 ditë. Jo, 3 ditë, është sak 3 ditë, sepse unë në arbën vetëm pak. Kur ardhë ka thonë unë të kumë pramenu në takimet me tjerat, jo, valen, kur ka ardhë, valen, të lutem. Në takim, arba i ka thonë mërgimit, kur të kumë pa në takimet tjera, kumë pramenu vetën. Valen, ajo në takim, po, ashtu ka thonë. Po. Vetëm këtu kur ka ardhë në studio, herën e parë, nuk ka thonë ka marrë për mërgimin. Ska mujtë me thonë se e kishtë rritmenën fort. Edhe tash këqyrem, a dhëna me folë sinqerisht? A për dokna që ju mardhë me rajtë këtu? Jo, po nëse dhëna me folë sinqerisht,
Mu më duke që Arba, kure ka pa interesimin e mërgimit, ka reagu ashtu. Sepse na kena pas këto që ka vet ato adel për dy javë, ato adel për dy javë. A vetin, ka pas këto muhabetet e cilat ka në metë pa u shtjelu ala mirë. Me këtë që ka kam pa prej Arbës, unë kam pas për shtype që ka ardhë me gjithë dikon për dy javë dhe me dalë. Okay. Në ndërkohë, ka ndosë që ka ndosë senet. Tash, une nuk përdu me folë që ka flitet atë emra paskene. Por une nuk jem e sigur që kjo ka ardhë për mërgimin. Si e sigur, ja. Okay. Në mision të fundit sa kohë mërgimi aty ka thonë për sa për mulle shkojnë tonë në shtëpi, unë jam të oprit mërgimin. Çka një të folë për zote, na pitë që të planet si në ardhë. Që tu i në konë, që të mision, edhe më skovë fshim konë, që tu kanë pa publiku fjallë të kësaj. O Valon. Që është ka artë për mërgimin. O Valon. Urno, o Valon. Po, veç pak, a o që kjo që ka thonë, unë e jam mërgimin një elqe emisionin. Po. Shka o të po këto? Okej, okay, marak. Jo, ata vërtet jo, ata, kur një? Nuk ki nevoj. Jo, po më, që fëse orë që ashtu që po dhu? Ullo atë. Jo. Jo, nuk mu me shmejnot me bo kur gjove prime. Jo, s'kam qërë. Nëse shti. Jo, s'du me shti, jas pak. Kjo për mune të tre. Atër shkoj me pak marketing. A mu... Pas këti blokit të dhënshëm të marketingu, u këthym prap, paka shumë i sharum. Gjaqëra ti që të sumë, sepse me shëru ku gjusë asë për veti, jënë dërë momentet rralla kur pak se në jem të kuptu, që ka të ndodhë të ka të ndodhë, e pa që mërgimi i tha Arbës ti e deklaru veç për mu dhe ki thonë, për kërkon tjetër srip se spesha në misionin, kjo murë mirëshu në afekt e siper, njerëz nuk e dini ju mas në nasha ekim për mas aty, se dhe sa shkojmë dikon mi që të sumë, mi thonë ka dalë, se nëj qetri, thot pëse bone kështu. Nëj oni me të mirë qetri, ha? Nëj oni kështu, nëj oni ashtu. Dhe me thonë jemi konsumus ma të mdaj të barnave të qëtësimit mas nëj. Kaj herë dhe kaj kafe, kaj qaj. Nëj se keksa si, s'pe kem sponsor halo për keksa, si këshim pi edhe qaj me keksa. Dash, ka po dhe ishtë tash? Urno se sot dhe shka jenë qef, urno? Gjavit qële më zhavine. Gjavit qële më zhavine. Ajo video. Ajo shumë për shishe video të edhe Krisi tha kumë po video edhe më zhavina për shë edhe. Nuk ka këtë jeta video. Oshtë ka pak edhe audio. Edhe me një. Më për tre, a më për kodën. O që që është, ma kvaliteti ma i mirë. Gjip. Valon, me saj poshë dhe më thonë, Qka e të kuptu? Qka e të kuptu? Që atos, po më nëna me spjegu paka shumë që të mërgimi është ka njëherë dhe djem dojnë ato që mundon gjithë mund në morë mjaltën të femnat por nëse mundon në morë mjaltën realizën normal që ndryshën ma shkullë gjithë mund se fillim eshtë kanë mujtë për shumë më spjegu gjona se qëfar ka post kalune. Po te moshët nuk i morën shumë për bazë të kalun e një vajzë, deri nuk e ka realizu ato qëllimit e vete që ka desh me bëja. Aj. E këtu së pëdi, ose s'ka mujt me arrit të orba pjesën që ka përmendojon, ose e ka arrit. Tash, kërë vjen deri të arritja, hajtë se tash të po më interesën e kalunja. Për deri sa kanë fillu këta një lidhje, një do më thonë që kanë doshtë, unë rri për ty një misen, nësë unë rri për ty një misen, nuk besej që në më mushin ato pjesët e maherëshme që ka ndodhë për ardhën. Ato s'kanë, s'ka bazë, fjalla, se të sumë këtë regu për t'armën, për t'kallunën. Se unë mendoj që ka njerë dhe do janë gratë martune, po thjesht kanë ndarje, dikush o ndo pe i burrit, edhe është nga që i thëjna vej. Nuk do me thonë t'ashtë... Vej nuk është këndohet. Vej ushk. Jo. Kur ti desë burri është vejush? Po mirë, qka i bjen? Linesh, ose e divërcume. E divërcume. Linesh është beqari, femen, e divërcume. Dërsa linesh, beqar, linesh. Më thonë aje që su martu i ka kalu kua. E mora paka shumë si fjallë popullore. Okej. Dere sa e pranon, dhe më thonë një vojzë, që është divërcume, nuk do të thotë që në talëmën, do të përdojrë gjithë ato që gjithmonë pëse të kështë në dëvërcune dhe thashtë ka ndollë fjallë, fjallë, po foto dhe foto. Ka që ndoshtë mërgimi maherët mi gjithë të gjona
Jo tash me i thon pse më ka çu dikush foto, ku di se çka ose far shpjegime. Te arba nuk po shoh, po shit që është një vajzë dashurune, po e ka domethënë atë e ka pëlqimin alate e mërgimi, edhe pse mund do të gjithmonë me shku me ato sulmet, po prapë se prapë mendoj që këta dy do të kanë ujtë me qenë bashkë. Vetëm se te... Kur e tha... Se ma upi edhe emnin ta, se kanë jarë normal që kur... Jo, mërgimi, adoro. Adoro, kur e tha pjesën... Qu e tha dy si shpejt... Qu të dekleona, na tuti tënve. Po, aja to tha... Thash dekleona, thash me desh kur du të amat. Aja pjesa që e tha me urdhë. Aja ke e qasë, zdi as veç që shumë do të nda në sekundë. Na kuptum që përdo mu të dekleru, ti thash qa pas ka ndodhë. Jo, nuk u deklarova. Ama e tha, e tha kogja me urdhë. Po, ta ku të pak dhe në dy e më shumë herë me një person, pa një ofë mirë nuk deklarona. A rapi të nga? Se mundet me të pëlqim për shtypje të parë. Se edhe urdhën, kër e jep urdhën, mu më bënë shumë një dyshim që këta dy kanë kriju diçka. Kanë kriju diçka me zvete. Po, po. Se një urdhën, se një jep kriju... Kështu pisedu me mërgimin, kështu pisedu. Unë me këto kështu, se kjo e ngriti tonin, tha nësi je i zoti mele. Unë i thash me desh kër dush të aman, dhe u lidhë në gjonat. Pastaj ajo la prej emocionit. Dhe më thonë shpidon ti? Nuk po thonë që s'pëdu, po nuk jam akoma i përcaktuar definitivisht. Dhe më thonë, kanë e donë të agenjë? Antigon? Merënësi, merënësi... Undreq, dul... Pa i qësi tash, e kuptu? E tha një fjallë gjatë analizës, Antigon tha... Kjo dhe kur është, tha nervos, tha po do këtë... Që të bulloj, tha po së të bulloj, është të dashënume. Dhe dashi për të është të dashënume. Paka shumë për pësa ku në gjojmë këta, na kem po që kjo edhe nervozen, kur do me shprej në televizion, e shprej si me ironi, si të kesh, si... Dersa folk e dashi edhe unë u përpjeka me qartësu pak mendimin të më është problem, jam konfuze, jam shumë konfuze sepse është një gjendje me dalë për puna mërgimit në prej emisionit në mërë në 2 minutave për që a fonë adoron. Nuk menoj që Arba është të reagu në revolt, në moment. Me i note. Po, menoj që qaj njëjtë revolt edhe moment ka qenë edhe aja pëse mërgimin atë kohë o deklaru në emisionin e dytë për Arbën. Mënoj që këtu shumë shpejt janë të ndodhë gjonët, ndoshta une nuk jam të mujtë me i kapë të gjitha bashkë, sa ashtu të vërteta që shë janë. Prapë kisha thonë, ndoshta kishte me qenë mirë me i mendu veprimet para se i bajmë, me ju thonë të drejtëm nëp një parëm me hymë vale, i nëp një zetë, nuk unë është me dalë, dhe une momentalisht jam të një që ashtu. Jam të lujtë që gjithë ditën me qitë një zetë që. Që tha i jep një i mërë i zetë. Interesant, po më mëna mi bua trikin kështu me bo. Vede, i palën një zetë, ja bon kështu. A të me t'i bo ti ma ka një? E palën. Që kështu e kështu e? Që që shbot një qindë që? Jo e zbot, bu na i gara, vëq. E ku më panë televizion që e bojnë. Thash më s'pëm bojnë të vetë. Mirë. Shumë se në interesant. Nuk ki nevoj me marrë veprime të ngushme pëse këto taj prejnate, pra ashtu, okej. Jo, më rejnë, jo, më të taj së në dalë. Okej, delë prapa? Unë se thot kë, nëse kë me ndonë, se unë e vetë që pas këmë thonë atë kjollë hajt, apo kuptonë, unë jam gjendje me ndalë për imisionet. Me avërtetu, s'ki nevoj me avërtetu. Me kalimin e kohës. Me kalimin e kohës. Një prej se në veqoj interesant, për kom qef i herë prej këtë kandidatëve, Salos kanë folë, që ka po dhe e shtash, edhe ma ndej me dalë me i tem tjetër, Angelos edhe Tines ju kërkoj falje, sepse devijuan gjërat, dhe do të analizojmë takimin e juj në emisionin arshëm. Po mirëm i sot me mërgimin edhe me Arben. Që ta ndeshta me full pak lidhje me kitë punë në këtyne dëve, mërgimi o konë edhe ma herët edhe ta është kuptu, ta ja ka shku për dokumenta dhët me kuptu, ta Arba përshën një farë loj gjelozije, e përde, se mërgimi asë musë mi ka këthy, asë kërkoj na pak të në dubile Arbës. Ti ka këthy? Po, këmë shku e këmë thjesë me ka këthy, pak
Kënopës të dojtë se ka... Me krinë... Po gëtë tash dalë, edhe të krinë... Edhe me rëmë, se ty t'ka përshaf përveç mu Antigonën edhe krinë? Rëvejnë bashkë... Atë... Mergimi, mergimi, po po, mergimi më përshaf se s'po di... S'po din? Jo, s'po... Ja, jo... A banë vetë të vesh t'a krujtë të linë t'vullë rejmi së dush... Ajo shaj respekt, unë respektoj edhe kur gjemë... Qa keni jo dy që s'po dërej? Jo, vesh t'a kryj, sa me ti, po gjelëzën për mu mërgimin, asqka. Jo, s'po gjelëzaj, tjetra që tha kryj, sa ku këthy, kur dola një dit me kryj një shkon shumë gëzu, shumë tha, jam të full me mërgimin, jam pajtu apet me mërgimin, po i shkon shumë happy, edhe du të me kuptu se kje ju që i pëlqe, po ko dashni, o dashuru në mërgimin, edhe luftën për ta, kje shumë e nërmale është, e orë, kryja, Allah li kuft. Na kemi pa një kryj të dorëzuar. Po dhe të mërgimi. Të dorëzuar. Po, se dënë e dashuran edhe... Jo të dorëzuar të mërgimi, po prej mërgimit. Po, edhe tashtë i orbës, deshta mi thonë, ty s'ko shkat vje keqë, kur luftën aja me ta morë mërgimin ty. A po kuptën, tashtë aja Allalikov që luftën për me ta morë ty, so pëse mi amori nauti. E gjo kuptohet. Edhe tjetra edhe të Adoro, Adorës deshta mi thonë, so koni deklarun s'mujte, tashtë i misela së dush merja, aja së kur gjo, ti me ki gjest veshka, ke poska ki me runën ti, veshka ke qitë pusht të runën, në po kuptën? Ne, nuk më në, me është kuj du të me luftu për dhama. Qo se mund është mi amor, jo merja, se kjo mund nuk mund me më kuptu. Qo se misi, misi, u hek mërgimi për teje, po. Urna, po qa të punë është e jak të emelin apet? Të lutem, jo në djem të pol. Dhe është një kundër përgjigje... Po, së të me ditë që na me shkuj du të me luftu për femrat. Dhe ndërko ajë që din me luftu mas mirë dhe, ajë du të fitoj mas shumë dhe. Po, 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 ti ke posa ti me ronën, ti vishka që i qitë posh të ronën. Ti e luft, a ditë qka jetë. Ti do të ronën me luftu. Kështë njerë jenë luft të vazhjë. Për deri sa ky është për tërë femrat tu e dhonjën, për kitë me shkuj të thu. Okej, a star keq të i qitë në nëshmoj, u qukë Dhe me thotë pas ka përdojrë veçajt. Ti e ki diqën se e keni ves. Se e ki qënë se e keni ves. Se e ki qënë se e keni ves. Se e ki qënë se e keni ves. Ti s'mujtë e mi so keme to. Ajo, e la. Nuk e nuk e la. Kjo bile të ishti ma herët, kjo më të hek mesa. O Samet, shumë be ki qef, dhe që shpirti brislera hatë pa u përzi. Shumë të kam qef ty, me, interesanta, disa për qef. Sameti e ka me pjot të drejt. Sameti së është në gjallë e vërë. Po, Sameti, kësa e rëmë, shumë mirë. Kë pas të kim këtë javë. Kom pas të kim këtë javë. Kom pas të kim këtë Qka? Ka pas takim këtë javë, Adoro, me Ronën, edhe ka, është një farë regulli këtër një cvajlov i pa shkrum, që kur ke takim me njënën vajzë, mi u përkushtu që asaj vajzë. Këson të e përqafi arbën nërë sytronës, ala pa dalë takimi i tyne. E kur del një foto në Instagram, e bojnë të madhe, pse kanë qitë foto me dikën tjetër, e kanë me dalë me dikën tjetër. Nuk kjo me dalë takimi, Samedi, ala s'ka dalë takimi këtë në rode, e Samedi, mire ka që pi thotë, vishke këmë dhe përgjigje në e voltës. Mire ka, po ju s'py, po gutën i mu kap me Samedin, itë pa... Jo, kjo vërtet kja ndikon dhe Samedi shumë vërtet, po tani, ne këtu po shikojmë që s'ka pëlqime të vërteta. Që s'ka pëlqime të vërteta, se këta janë të përbën loj. Unë tishtë të kishtë të quar, tishtë për shumë të quar shetina të pëlqatë, unë kisha vajtë, kisha ishë këpucën ti nësë. Nuk e lejoj, avla, për ju përbëni disa, shko ati e kod, për qaf, dera jo rri aty se, këte du i kap Samedit, kjo se e zgjuar, o Samed, o Samed, s'ka faj Samedi. Jeni ju që nuk da dinit në mbani se një të në thë neve. Na, du t'i mbani pa, ma, po ma shko. O, mirë me t'mbani femër, pa jo asë as qiki natës po i vjen, asë nuk dhe që... Pa, më ja, pa adrenalin. Po, kemë po qka mi po këti jo, e një po. Pra, futem në shabë. Po, fut jashti, ko kry. Po, lull me ty, që të posh ty. A jetë po vetë në ju, a ki i notit ti? Je ull vetë, si një loj si Niku, të pas ta ki me këta qëtë të tërë, të kanë tjetë. A, Niku, le Niku në te, të përvetit Kuna pjelli ta shkajt që tërsan. Jo pëthojnë Samedi kështu, bëllë Samedi menëshëm. Mu qaq ma kanë bo truni në erën, që hitësëm shkoj menja që takimi që gjrua halasht i padalet, e ky pëqohet bënë këtu vepra penale me qiken. Unë dhash. E, aja tjetër aty dëshmitar, okullar. Ta mora, po desha ta mora. Qysh mërë po s'ka dalë halua takimi, s'tu ka botu? Po, po. Pra, po, që më mshyre? Ajo arë me lujtë me qika, ati ashtë ka? Jo, e ndërruan, po ka bosh. Njëz, që kjo është ka gjirohet sonte, dhe e sa del, njësër, ku mi di që ka ndodhë.
Veç kur ta shohi ma dorën me Samedin të dalë. Ja. Ses... Na, na, më së vështje, ja, në që dhe dalë me këtë loskë, atë jenë dëshmitarë. Atë në që pa me lakë. Shumë evidente, Valon, që këto i nati punon shumë. Tepër. Edhe për një ma që të përzgjedhet, edhe se Antigona gjithë mu neve në fajson, thët, imbrun femnat, thët mos i ofendoni. Për një ma duhet ka herë me ju ofendu. Pa të keqë. Djemë tjerë janë të vujt me për takime për jush. Kanë pëlqimet mirë fjelta, ju që një bëni do takime, halo pa dol takimi, këma ata dhe ty stanin. Po ajo është komplet ju i. Po plopa kamela... Hec mërë ti, por... Lona i tha mërgimit, i tha hec se unë të marë takim. E jove në por me të tonë që shtu dhe tja ba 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 ba. Në kuptu kur është hajgare, kush është për një me. Unë me mërgimin gjithë kam folë që ashtu dhe prap folë jo vla, se më folë për hajgare me ta. Se shkadoshtë të tashë... Du të vendo me dhe vëllo, me dhe vëllo, me dhe vëllo. Jo e shkadoshtë të me përzish tashë mërgimin morbe me ronën? Kamerat nuk janë në gjizim. Po? Zdi që fa mërgimi, tha haqë se të gjithi unë, tha Rona. Po, bre, o mërgim, po. E ki x nga unë, o i bukel, hey, nga ona ime. Ta ti po thu, du t'i kanë tjetë. Po, a, ja bune x ti, sepse i tha sot. Po. Sepse i tha sot. A ti djenë në live, me orben je koni një dalë bashkë në live në TikTok. Balon. Lejdi ato falo, ati se s'pëtëshiten më forët. Balon, ja, mas pari, bune e gare, rona për rona, unë thamë, mas di u qukje për qafoj orben. Pa, logikoje pak atu, pse, më ka thonë muë. Nështë ta ka gjeluzu që i ka uqove ti që e për qafove orben, ka dhe që më ta këthi dyqish. A kjo po të dhemë që më ka thonë muë, ati që uqove për qafove, s'po të dhemë ajo, Qa e pra, qa po da me ta? Ti me pas dikon, ajo ty... Po ti, hajt, zgedhe ti dikon. Hajt, ti e pra, mazi, zgedhe dikon ti. Ta këshiri, mazi që puna thu neve i vendosë. Vendosë ti për njënën. Njësana, mirë, e kuptum, se se kom nërman një ungu gjithë natën juve. E kuptum, njësana o interesant që këtu edhe kur po filloni me lojna, me lojna, me lojna, me lojna, me lojna, me lojna, veca me ekdert, po vjet duke u zhvillu si te Elamia Teltoni një dashuri. Ka njësë me u zhvillu këtu një dashuri në të cilën prap pres lëndime edhe mas ne më thotë kryja që ka kiti kundër me e mërgimit. Nuk kom ku gjo, po jetura viktim. Si gjithë? Jetura viktim. Po nëzesh, po nëzesh, po nëzesh, mas anë e më thu, po të kum kalëzu edhe po të kalëzaj. Ti prap se prap bath bath një kokër, thojnë. Një baskije të re. Nuk kom u në ku gjo kundër asë një dashnije, po po të thomë mati senet mirë. Mos bjerë vikti masnej, mos dil masnej që je e... Je të bo si fmi këj, nuk i ki vjetë me bo si fmi. Urno? Soj përket rastit arbës edhe mërgimit, ma na shumica i na këtu që i na pajtu dhe atëherë që unë konë deklarimi i ngutëshëm. Po? Me kam pot, të mërgimi s'pajtu në heqë që mirët me që pëmirët me të kaliumën e orbës, në nështë taj ka gjithë vishkak që mi u largu. Falë zëtit mërgime ka gjokerën e vetë aty krinë. Qa ka? Gjokerë. Gjokerë? Po, ju këthejt kur dënë. Për shka gjokerë? Falë se s'po të kuptoj grek. E ke dike rezervë, burë? Po mirë dhe, kam dike rezervë, po qa bona onë që... Jo, mund sëm të kuptu gjokerë. Ta spjegojo, në përdojnë vetëm laste urgjente. Po, ka të se një, si që ki bo mas tines, mas ines, kur su bo me inen. Ja, së është... Qo është është, a? E kanë shumë gabim, unë veç ma erët e cejka që... Bindna që atë dryshe? Besoj që kam e mujtë me u bindë, vëllam. A je pishman që ka i ki bo, Kris? Po, jam shumë pishman, ja ku më thonë. Këqyre me nësy, a je pishman që ka i ki bo kry? Shumë jam pishman, ja ku më thonë, në dhe kryes. A tu ka dogë vetja që je të maltretu një qikë ashtu? Po, shumë, ju më di kesh, valon, të thamë drejtë. Je një kesh, a? A i kërkom falje dhe. Edhe me ndoj që s'do ndodhë më kjo. E këqyre me kalimin e kohës, në qofë si pa vëdën. Mërgim. Se vitë sa ku marë, ta shapet. Hajden të gondë. Dikon në e dojmë, vetëm aqë sa e në gjendje me i falë. Dashria nuk matët, asë nuk pëshohet me kur gjë tjetër, pos me falje. Me ta krasu që nana jote nuk ka sen që nuk të kishtë e falë ty njetë, dashnia nanës është ma madhja edhe nana gjithmonë falë. Sëpse ti falë kajtë?
Pra, krija të fol sepse të don. Edhe të ka me të fol se cila gru që ka me të dasht. Deri në momentin kur nuk të don mo. Kur nuk të don mo, femna mo nuk fol. Që kjo është? Gek, e kryve. Valion, edhe unë kam diçka me fol për këta dy. Kushen këta dy? Arba, Mërgimi. Po? Se po më hamë rana pa e thonë. Kush po të hanë? Ndërgjezja, kështu. Okay. Arba ka nevoj për një njëri që rrenë ofër me fjallë të mira. Për tyja? Jo, urdha? Për tyja? Jo për mu. A, dhe me thonë që po deklaruash? Jo, jo, unë vesh po du me folë për këta dy. Ti kesh për vejti, Angelo, nuk është problem. Kjo ka nevoj dikush mi najtë ofër, mi folë mirë, e jo sigur Mërgimi, se kjo nuk ka kërka me të. Nuk din asë që është dashnia, asë që është dikush kur e ka largë mi mungu. Këtë sen kë nuk e ka. E ka. Edhe veç pak, lutëm kri, se jem të full. Edhe kë e përmeni që i ka pengu stila që i ka bu me djemë këtu, na i nakon ke i staf. Unë du veç me thonë, një sekundë, se jem të full. Edhe kur të full jënë të lutë na, përshëndrov para, mësu këthem rapa me më këshirë mu. Veç këshirë para. Me ty i ka bërë. Veç këshirë para. Veç këshirë para. Me mu, mësë falë. Me ty i ka bërë. Jo, jo, jo. Me ty i ka bërë. Jo, une nuk mira. E di që... Me ty i ka bërë me këtë se po vreta. Po pas kamizën nër kaput të pëllem këti. Asë një gjallë që përmendi kik, që. Një sekundë. Pas ka pengu. E di që kini që mu kop me të fortin, pas ja u dhe mundësin, ka ka esë me djeme, ka bo stila, unë e po du mi tha Mërgimi që mos djekë shumë, se me djekë shumë tani duhet me ta blikë ku, sino me t'ly. Që që respekte, qërë, ma shumë nuk fulle aso në se ka. Ti ku ke majzote edhe po më kritikon mua, pra hajde atër bëne për vetë të ti ke qikën, se mu, a bëdën, vëtë sa më tha kjo qika e bëni ki shumë i ri, a bëni kete kam vëtë si shok, a bëdën si une, bla. E përkrojnë në shda aspekt. Jo, të ani, ti përkrojnë, vëtë edhe një po të thamë, jo, ti e vëtë edhe një po të thamë, që po thuti se di shka u dashnija so kërka, që edhe një po të kalëzaj bocit. Puna është që në varët për cilin person, që fëse une që shmi dhonë dashni, kurse në varët ajo që silët në dajteje, a e të kuptu? Brapa krave. Po normal, po normal. Qka në silët në brapa? Po ku e din ti? A e din ti historinë? Jo, i të kovit pak. Ja, unë e fulje, unë të fulje, unë së në mnollë më kërkoshesh, jo te, po kërkoshesh të. Mare, ti unë shme fulje, unë e slu me fulje. Unë e kur të fulje, së në mnollë as te, as kërkosh. Mare, si kërkushi ti, o zot mi. Unë e kur të fulje, ju ti, as kjo, as kjo, as kjo. Si kërkushi, vlaqko, ty t'ka hik treni. Unë e jam ta shty me kaq, debat këto me mua, jo, jo, e di, do me mërë vëmendje ndaj një e, po s'ki qonë, po, po, të dherë. Unë nuk kam të te asë i pi, asë ti të unë. Qëre, mos i do me bu një qikë për veti, bone ti, që ku e ki bone. Unë e bërë, unë e bërë, unë e bërë. Unë e bërë. Ti njetë, kur së në kime bu një qikë për veti që to? Jo, ti e bërë, e bërë ti. Ti e bërë ti. Ti morin si vla ato, ato qikat kur s'kan djem, kur dalin në diskoteka i duhet një moshkëll sa me moj, që ti abëdin me po që më duhet me ti. Ruja të, ruja se... Jo, ruja së runa e të rrë. Ti të e ruj që shtë prej largë i ta kopë ti dhe kushkë. Qere që ti trenit ka hip vlaqko, ti alës ke hip trenit, tu ne i ku hip trenit, a voziti trenit, a shka bëj, ty nuk është, ty nuk është për me të interesu kjo punë heq. Vesom që si, për një me që kur kushe, e ty nuk shahe, që asë të një. Unë e jo, hajde ka për zë një femnat, hajde. Unë me ty nuk mjena. Unë nuk që asë njona ty është, unë e di që ki qep më kopë të one, nuk kopë është shok. Le, bre, më bëj, jo, do në mund në mende e kuptoj. Ti te une su në kopë shesh. Kaq, ti edhe kjo këtu që e gëmë për bol, me mu nuk mundi mu kopë asë një anë. Por une, kopë jam e cili për gjithë. Ja, nuk mund është ti mu më kopë, së mund është ti mu më kopë se si e kërkushë, asë ti. Asë ti. More, ti une poston që të kjo t'i alo shtalë. Po, shka jo mune, te kjo mune, une e di shumë mirë. Unë jam doni bublica, edhe kaq. E qëtësojmë, a bete? Dan, në bashkë kafit nuk ka lidhe për dashnin kë. Kur qika Alan, kjo nuk është qika, ka heq. Qika u konë qjeli në shtatë në dashnin për këti. Kjo ma shumë i ngënë, se qa thunë shukët e ti, se qa ja dhënë zemra vetë. Ja. Kush po thotë? Hajde, vërteto ma që këtë pjesë. Mërgim. Hajde, vërteto ma që këtë pjesë. Mërgim që unë ta vërtetoja, din që ishtë. Po, ja, ja. Mërgim e por, ti ta që i kek
knu të veshi këti, që ke knu të veshi, edhe ki do me dojt kra. Unë po ti thamë fjallë të tua. Po du bi ty me dit, pi këti po du me dit, ma gjitha. Unë po flasë me ty, unë po flasë. Momentin e parë, këtë djallë, kur arë këtë studi, ki thonë që të anë e gne me së këshërë. A sa ti që ki fëtyrë, thush kanë zanë. Po shumë e vërtet. Ti e farftyre. More, ej, çfarë po të kallzoj? Ti mundesh pesë ditë. Çfarë të kallzoj diçka? Çfarë të kallzoj diçka? Stacion ti. Jo, jo, jo. Ti që ai trenit ti ndra stacion vllaç. Ej, çfarë të kallzoj diçka? Le. Çfarë të kallzoj diçka? Mami më mori djalë që e llogaritë si një vllaç sa ti. Po shumë mirë do merre. Merre. Mëse thoj ka kallzane. Çfarë një po të kallzoj? Qofse deklaron on për një çik. U deklaron on, veç pak ajo deklaron për mua. Ndohet njoni edhe manzen mua hallalli kopt, ja zgoti dorën. Po ti në shovës din me moj, ti ke çem dikush më kujtë. Ne tash as din me moj, po ne se të pas na dit me moj, po ne zgjen. Ne mos bën ai gore tash. Mos bën ti ai gore. Jo ne bosh shok ngushtë, vetë sa më thave kam shok ngushtë. Po la kamera, e ka. Ana din çështje. Ti kor një se kisha marr veshun me këtë djalë jam të fos filoçit tok. Po ta ka vesh gzoja. Kamera. Ta ka vesh kamera. Et. Jo vallai, jo vallai shumë gabim me ti. Vesh shuj, se ne jam O, e pas ki mush mi lukëzit edhe i lukëzit. E ki mush mi lukëzit. E ki mush mi lukëzit. Ta mush në jo, ta mush dhe du të mush pravë. Mu kur të mdhen të kalzaj ku mdhen. Vetëm pak, dënë. Qëci. Nuk e di ku amore së unë të qatë gudzim. Ti e shumë i ri në këtë emision, që me mujtë mi thonë dikuj, ti zdin për dashni, edhe që me mujtë mi thonë dikuj, me të fortin, keni qef mu kapë, së ti pse konsiderove veten të fortë. Që stop, s'po më intereson përgjegja. Tjetra, vetëm pak, tjetra, ta kry, onë më se i folti. Tjetra, që tu që ka ndodhë në qitë ambient, jo vetëm qitë studio, po komplet qitë televizion, nuk e di pse që ditën i që dikush i qanë video, dikuj. Dhe më thonë, ti po thu, ti i thes, qita shi the mërgimit, i the ti kur se kështë morë vesht, që unë këmë bo svilat, mësë kështë të kaldua e shoqe atje. Po ju me që ku ashtë rejme, unë një muqë që aty venin ku ullet mërgimi, edhe një dy falësha me tine në bëjshë agjesin si mërgimi. Dhe më thonë, unë jam një njëri që bëjshë shumë ajgare, kam qefë shumë. Mërgimi ti këmë thonë, apo? Shumë ajgare gjikë të. Shumë Mirë, kam për të folë dhe unë. Tash kime folë, veç Dani si a dha përgjigje në Antigonas, me gjithse një përgjigje kësha mujtë mi dhonë unë për Danin. Sepse shitët i fort, sepse do më ardhë me u bulletar këtu para qikave, me mbroj qika, e konsiderën vetën edhe pse u ardhë ma vonë i barabartë me gjithë tjertë që duhet edhe këmë marë pjesë. Nuk mundesh të i ullë tjertë me madhnu vetën. E bojnë të gjithë këtu. Po, është gabim e thonë që nuk e di shka është dashnia, se une e di personalisht për mërgimin kërë u dashonu, edhe vesht ju kanë kuqë kërë ka full me mu kërë u dashonu. Edhe po, e ka pas deklarimin e vërtet për qiken, kom pas ma betë edhe jashtë emisionet me mërgimin. Që nuk e shof atë interesim donit për asnjonin qiken. E kalzon koha, pa. Ta shojmë. Se edhe qika nuk tha po, kom pëlqim për Danin, tha po, ma përpora dal me dikon si vla, tha se me ty si qështu dishka. Në me dhonë Dana, tu të këshyra lo si vla, si shok. Tash, më pëlqej insistimi jetë më koni fortë në loj, po... Tash përgjegjen, po pres për Danit. Shado është më që të suni, atë lutëm. Okej, është nervoz? Tia, i nervoz? O, jam shumë nervoz, më keni prish një takim të bugur, një takim që, se di, më këmum ka pëlqyë e kam shijuar gjithë shka, për një takim të një, kjo më tha këtit, kjo i tha atit, kjo s'kena këtu, kjo bëhet aty, vjen kytu më thëmë më të fortit, su që shumë nervoz, ne kena pas një takim shumë të bugur. Do të flasim nesër, mas nesër për takimin tëndë, zdo të humbim. A, u humbë për mua, për se di... Me ty i kam të gjitha. Me ty i kam të gjitha. Kishe një djalë shumë të mirë, që vërtet edhe mu ma ke shprehur pëlqimi, se sa kemi ditë me mu, jo me Dani, se Dani do e 10 vjetë rrisë sa kemi ditë bashkë. E di shumë mirë. Ta flasë ta mamë si shok, ta thëmë përbalë, ruje dhe lërët flasin të tjertë nga mbrapa, se kush do t'ju ndaj, nuk ju ndanë do t'kurë si që një rrëdu. Ti e di shumë mirë, ke folë me mu, unë jam i pari që i ditë gjitha, kam respektuar dhe të dua shumë, mos ishtë dorë
Na mërgimi. Fala, efti këtu në gjallë, a nuk e sa ndove. A nuk ishtë tja javë në kaluar që i thej që, jo javë në kaluar, më falë, kur ishte mërgimi. Këta të dy nuk, mërgimi nuk ka përqim për arbro, sepse të sërti 4 kohës të kria. Po sepse kur u kam folur personalisht me të, pas atë di që ka qarë. Do me thënë ti nuk e folë kur me mua, do me thënë e tashim më vjen mua këtu me iqesh. Jo, kam folë dhe me ti. Apo bo dhe ti skenar tani. E di po sepse unë po e shofë skenarin shumë, gjithë shka e ke bërë ti kri. Ti e di unë du shumë gjithë shka e ke bërë ti. Gjithë shka e ke bërë ti. Ti vërtet jo, nuk është një shumë rregull ti e bën sepse ti e bën sepse do. Ju lufta ju të dyve. Po kjo mos të heqi dorë. Nëse do ket diçka që un nuk kam bërë asgjë, si valon un jam vallaj. Un i ha kreta në fund, por që un nuk kam bërë asgjë. Po mirë, është gjë shumë e bukur që po bën ti. Ti situatë që ti prej se ka thonë këtë gjëlash me mua ti ton kon kenë se ti mos ha shumë ta kam thënë dhe njëherë. Erdhe ti, erdhe ti kur isha un me të. Prej ti moment, le ti kur isha un me të. Jo, jo, nuk ma ka thonë ti mua, se deta ti nuk folsa dua. Po ti ja jo. Se çfarë kokon fare? Kështu që erdhe ti që më the, erdhe ti që më the, u ti ndaj mi nga mërgimi. Shpirt ti. Se që mërgjime ka thonë, është to veç për mu, mu ki gjujt ti si ato ki kereze të vlo. Mu ki gjujt të më kohë dhe nuk ta kumë këthe asë një herë. Unë jam të shvitarë që se ka të e shkri asë një herë mërgjimin. Për dhe riso kemë bisë du bashkë. Në dërgo, ma para nuk e shkri. Shka tha? Për dhe riso kam qënë në një... Se ka do është krija mërgimin asë një herë? Sa kam përmënd kur të mërgimin? Ma ki përmënd. Lëri, të kur sa kam përmënd mërgimin? Nëllë të shërëj, Adoro, ti po thu që ti e dëshmitar, që krija kur se ka do është mërgimin? Absolutisht. Se... I sigurt? Po, shumë jam i sigurt. Gjoma do pluhen, dojë të bëjt do loqë, dekshan loqë. Shë e të folmër? Ja, jam i sigurt. Ka dashuri. Pa e që ka të dek për to? Për të riso i ka... Amin. A ta spegojën e në të shka? Po, që ta shtinë edhe ti, se edhe Remi në kamet, ti kri, që pëthu pas këtë ditë ti për para. A i tha? Angelos, se ka thonë për para. Po edhe ti për para ku ke konë, sa u konë Gjermani të folë me mërgimin, e nishe këtu qike në mision që thëj ka une dhe të apres mërgimin, dhe të kthehet mërgimi sepse s'ka tjetër, pëse së shë e jo i qikun jam të folë? Nuk, jo, nuk, e di pse? Sepse unë vlerësoj shumë personin që kam kra, edhe nuk dua asë një farë momenti dhe asë një lojgjëje dhe me thënë që unë të flasë për para tit. Unë jam e tradita që burri fletë për para, gruja fletë mrapa, jo se kam dhe i gjë kundra, por që unë prez gjithë mërgimin, prez gjithë më fjallë mërgimit edhe më intereson fjallë atit, që që sa tjetë mërgimi këtu, unë kam dash gjithmonë që a i të flasi vetë. Unë disha shumë mirë me uha para bydhve, para gjithve, ti thosha unë flasë me mërgimin, jam shumë e lumëtur, unë e dua, budaliqe, para teje po jam shumë të akord se rrim në i shpe, nuk e mohoj, jo ti po varë disë e mëna se po flasur. Po e dim që qa do të shumë e bukur se ti e di shumë mirë dhe lëri ta unë po e di që e do, edhe jo e do, po ju nuk jeni duke luftuar. Unë ka më falë shpirti, të dyja, unë di që e do. Me to du me luftu, vlo, në pitit e sporë këmë thonë me mërgimi luftu. Sa po i the mërgimi, sa po i the mërgimi, o që të thonë, ja, po luftu, ma i do të jetë, vlo, kjo nuk ka gjithë në nuk jetë, në kur njetë si këmë gjojtë shpaj. Se hoqë e deklarimin, mos e hiqë e deklarimin. Po, kësë ma beson vjole sem, ku i ka me pësu kjo? Luftu akoma, pra, jemi pra, luftu. Kjo asnjerë nuk e më ofër me, erë momentin këtu nuk u afro ofër me. Po sepse dhe ti për e sielin që e morë Po ule ti vetëm pra ule një herë, mos na bëj vetëm femra kuptum. Femra duhet të ulë. Ti e kitë ek deklaratën, tash e kuptova kjo art, sepse kë nuk i beson fjalës tona. A kryve? E kryve. Ti do të më fol diçka? Rrem. Mas po rremi edhe dalim ka çikat. Çka po shëson të rrem? Përveç e mërgimit pas ka shtin listën e të dashurve. Valen. Mirë dhe, valen, du më konë, një listë në ngusht. Ja, ja, valen. Unë antikuna, kria dhe... Valen, qka... Ma shumë të qeni, ma sinqerë që më pret një mas... Që më mirë një apremet të skrek. Po valohen, po valohen. E ju fitën të një tërë. Parpritin apot ju të jepjeni, fa më jabona qenë. Që vë dhe që tu momentin ku përshofna me mërgimin ma prit tina të folë. Ej, vjen, qëra, jene të mirë. O mërgjen. O kry, rem! O po, fikëm e vërdet e lisa. Kika, lef dhe qatë. Valen, kështë është puna. Ta më thonë, unë një të folje, hajtë se mos të folje. A qona t'ju përqavi kej? Kej! Jo, jo, po, dhe më thonë thamë me qëremi, a unë e kur e rrda e para ta shmirë se e rrda. Edhe gjithë kam thonë, sa të që e nga konë, sa të që e nga folja prapë të kam folë, pra nga e. Rona! Je mirë! Rona, ta shmë e mirë! Je mirë! Qa më kumë fërë në shpëtime, në qka më sa ka kontrofën në? Topi!
Dhe shpëti. Rem, stop, rem. Po, loj valen, deri sa së më interesën jetë aty në private, se është gjithë shka që e kam private, e kam private. Edhe s'moj me hinë gjëna me kërkan, që a kena po mirë, kanë kalu, tash e tutje, unë e s'kum po, s'kum një, kur gjë? Sa i përket mërgimit e vërtetët që kena shkrune me të, po kena përreç personalisht, qka qysh po kalen, qa po bën, edhe kur gjë më shumë. Respekt, është respekt, hajgore, hajgore. Pa hajgore, tash. Pa hajgore, seriosisht. I ki thonë, Gones, kom pëlqim për Arben. A i gëzu që ndo? Ja. Jo? Jo, ja, alën, ja. Si bias njerë, pjollet s'mas. Arb, sa so ke zone këtë pëlqim për ty, tash. Që u lirove... Shëmë... Valon, Gonja u konë... Shërmër këta djemë shtu. Ja, u konë kom gullë se Gonja me ditë, Valon, gjithë shysh, edhe i kom kalëzur realitetin se s'me më rajtë. Tin? Kjo. Qka po asonë të? Kryt, të panë ma kanë po. Ani, që tash gugjen e ta rejë i fashtë të panë. Valon, po dalë, Valon. Ma ashtu më sëmë qitë poshtë e mu. Qa, për shë së mërgimi di këna që zemra, apo den? Apo jo duket mirë se me fjallë banale, me fjallë ndyra, ju kini qef, ato laba laba. Ti e ki kesh gugja. Trunin e kanë banal, se gugja të ponë. Po është e buja me bëhatë shpremje, va nëse feme një. Po ti vetë për prandon që e ki kry të ponë. Unë tash të ponë ma kam bëse që shtë që e mua vetet. Të ponë, pa im shumë me gugjë të ponit, nuk qëtë zo. Në regull është. Hajtë se kanë qef ta më konë gugja. O, ta kanë qef më kapë me mu. Qëtë si? Adoro, ka e shumë katonarje. Qatar. Hajtë. Kam janis. Kam janis. Nisë jam atë tupër në holë të panit. Ma vëndë. Ani valon, pra, anë me ka dy, këta ma ashtë jo. Hajtë, u bo. Hajtë, nejse. Për mërgimin, unë e këmë thënë edhe kërën deklaru këta dë, edhe Arbës ja këmë pëpytja, a je sigur, a je 100% që po deklaruash për to, ka thënë po. Ja këmë po mosë ngët, së paka shumë, mëj me njofë mërgimin ma shumë se Arbë. Mërgimin jo vesh një rëndësan, kur gjo më shumë. Vesh rëndë, ka qef mi bo femnat nga të vetit, mi afru, okej, për i du, okej, nuk mundu që si dënë, a pëdë një afru, Vështë të keqë që e ki mërgem, më si e për shprejës, kërkuj, ma mirë, thuj, po du me dalë me ty që i ka mirë, po du me bodi që ka me ty, edhe fërtik, qau, jep i rrugë, e jo, hajtë zëmër jashtu, jo një javë, dhe që ka të bodë bajtës, edhe ma ato tjetërën atje, që shtu që, apo dhe, edhe me këto, që nuk folë ma, vështë lem foli, atove kreqikat, vështë lem foli, vështë lem foli, vështë lem foli, Valen, me ty kom përri. Kom përqym ty më qikë, që atës kam shpresa në ty. O, ti, mos me muni veqëm të folë, që akum përne dhe qajmë të po. Mosu i ke qikat. Veqajt. Kujna i ke dhonë të shpres, Tina, kujna i ke dhonë? Ti, mos folë. Kujna i ke dhonë? Valen, a, kum letë folë i valë e shpresa. Kujna i ke dhonë të shpres, hajtë. Leni qiken me folë. Hajtë ti. Une kum ditë se ana mërgimit të kovisht loj. Une kum ditë për shta, une kum reagu krejt. Qa po djekë, po qa po regën? Po se pas këtë djekë, e vërteta djekë, a po? Po jo, valoj, po jetë të folë komplet palide. Palide jetë të folë. Nuk jam të folë palide, se dheri që ta shtë një nguva, në gëni edhe jo. Bënë të jemë fmije pak, bënë në pak, që të sënë. Ska më fajë, së në cejtë, së dhe. Po zërë? Po. Por du të përvojën? Po, po më dhimit arba, se na femna jena qëto, se unë shu që e kam Që në po një respektoj të në njëtë, po më dhimit kjo që o morë me të. Se të njëtë ndoj që ja ka bo qikav tjera, ja ka bo dhe kësoj. E të njëtë ndoj kom ja bo prapë kriz. Kryja më dhimit mas shumë ti, sa kjo në ashta, po këptajnë. Po nuk du me ra viktim kryja, apet të mërgimi. E zgjedh vetë mu viktimizu njeri? Po, duhet, ama duhet me pas pa gabimi që ka bo, nuk mus me përsërit ma shumë. Pak pares, më falë, Valen, të lutëm se po vlej. Pak pare sa kem që të në backstage, Niki e ka bo një gabim për të cilin unë e kam suspendu. Po. Edhe i kam thonë që vendimi jem është me të përjashtu, por nuk vendosi vetë, është edhe një njeri tjetër që vendosë për këtë punë. Si ke ju në studio, a ke vetë Valonin, a ke përjashtu Nikin? Po. Pse? Pse, mësë më vetë. E, a shëfë sa bukur Tina i gjykon të tjerët,
e vete nuk e shë. Me sytë mi Antigon tonë edhe amendimin e vetë edhe unë e përjepi mendimin të. Po të shë dhune. Shumë e thjeshtë. Shumë edhe ma e thjeshtë është kur unë e jep mendimin të temë. Okej. Sepse konceptoj. Ti e gjykon të shmërgimin që është cilë kështu ose ashtu ose ashtu. Sido që të jetë cilë, mërgimi është të që 6 mujë ditë. Edhe për 6 mujë ditë normalisht që janë zhvillu afirmitete, afërsi, njëfësi, se janë 6 mujë. Edhe janë gjdo jafë ka 3 emisione. Kurse ti me Nikin, e ki pas vetëm një takim, me njërë mas që ti takimin, ditën kërë është analizu takimi, o deklaru për të tërvajs, edhe ti akoma e mbronë. Ani, pëse mos me mbrojt i kanë që mbelqen? E, pëse mos me mbrojt atë kjo ose aje tjetra? Po, mos lëndohen, mos lëndohen, se nuk jam kondër për gjanë t'i gojnë. Okej. E kuptum. Po mos bjen kabimin e njejt prapë. Po ti mos i forë në të lojgjua. Mirë, Tina, shumë kjartë të thanë t'i gojnë, që ti po dhimet kryja që po viktimizohet, po në t'njëtën ku jetu e botë, njëtën sanë që ka po bënë kryja ti me Nikon. Jetu u viktimizu Po dhe ti mu më shme vujt kjo... Talojna pak njeri prej njerit nuk i kanë djenjat e njejta. Ti du shme vujt, a që du të me vujt. Po nejse, jalojmë kohës, kur si djetë? Kur si djetë? Kur si djetë, Rona? Qa me thamë, bë Valon, lëmsh. Na i samë? Si tërshi, kur të shtisht ashtu, ba. Si shka? Si spesa tërshi, kur shtisht ashtu, ba, puna. Nejse, këta në fillim, kur e në lidhjen kanë shumë mirë, pëse me thamë, po... E kam dit, Valon, që s'kanë me shku këta. E kam dit se mrena javës, tha, kanë më prish. Për mërgimin, apet, dhëmë këti halat, bravo, që shpo më në kështu me bo me vojzat. A kërnu në katon, po? Qësh? Në katon, a kërnu? Po. A di shë aguri tërshive? Po, e di. A din? O është një rase madhe, qështu? I palën laknat, klop, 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 klop. Edhe e qëta drasen, po prasimi që i drasen e qëtë gujnë, a opa të, për me flejt tërshit, E shpesh po ma bëni kyqë ashtu për thëmë me ta qitat gujnë e tërshive që tu, e mas një 6 mujve mu që me thona, o bo kush me najkan jo, edhe i herë, rëtëllo. Jo, bërti, nuk janë të në vajzat e vërtet, po ty të ratë fikë, nuk i ra as Kris, as Arbës. Ty të ratë fikë për e njërë. Ani mra, ndiko, qa u bo tash me këtë punë? Po mirë dhe nuk ra, po pëse ka? Pse? Po okej, po mos ti përsëritin njëjt atë gabim, u nuk po thëmë se tash O Valon, nuk të vetë, nuk të vetë, në gjithë, nuk të vetë. Edhe hemë me ta bu Niko. Po Niki vjenë, normal që ka morë. Të pak të filë, tup. Pa e nështë. Po dhe, që si të pak të i dashnisë, ku me morë. Po dhe se jo i një shpirë temë, Valon e dene. Jo me se dim, unë po kam qepë. Ti si kam raportet me mërgimi, që që më të shkojtë. Ose se dim, na, ose ti e të aktru. O, nuk jam të kanë i krej këtë gjokë kunder. Po thëm, temë së më të shumë të shumë të tema... Se të ke fundit konkurentet trija që të jena. Qa shto? E tema... E për një juve mërgimin krej, qka bëni ju? Su me vezë. Hajt. Kampio... Vetëm pak tin. Tina, Tina, pse du është ti mi thanë mërgimit rëndësan, kur janë dy femna këtu, që ka imë pas lidhje me ta, edhe nuk e thoi... Tjetë e lojo të jaluit. Aaaa... Tina është shoqë a ngusht. Kjo me nënë që mërgimi a rëndësan, edhe i thotë rëndësan. E kryja edhe Arba nuk po i thojnë rëndësan. Tu nuk i thojnë rëndësan. Se këta kam përshë. Se... Ka një dërat për mërgjë. Kryja i thotë gënjë shtalë. E... Ka të drejtë Tina me menu që... Une kam një ofertë edhe një dërat, një... Ki qëllë agjensi turistika? Jo, jo, jo. Kam një ofertë. Dalim të tema e fumit. Se mirë, ja. Dhe e sa nuk pas ka pas zhvillim të nxarjes mes... Orbës edhe mërgimit, edhe shumë interesant se në mision për një ma kjetë mashtron me paracitjet të saj kështu gjatë inqizimit, thëtë unë jëmë të pritë mërgimin, këna i kokën kontë mushën. Qënë ka rishvillu lidhja në mes të kriz dhe të mërgimit? Qëka dëni me në kalzu, qëka o të ndodhë? Qiko, Valon, nuk është se... Me të qatë kalëzu, baje po lufton. Cili e ti tash se s'pimar vesha krija mërgimin? Angelo, po ti... A, se thash krij në mërgimin. Po pra, po qëfar po në kalëzoni, the? Vetë bërë ti pjotjen, e bo në pjotje. Këta dy mërdun me në kalëzu? A, dojtë me pjota dy, okej. Këta dy se s'pidisha pas kënë bo, përveç që kanë folë. Këna mujtë me bo kërgjo, Valon, nuk në Gjermoni kjo këto, apë da? Po, bohen ato punë edhe me telefon. Aha. Kina diskutu me kryen,
Kena diskutu gjanat. Çfarë gjana, a muimi dit? Po, ato gjana që... Më thonë që... Ja këmë tregu krijes që më ka arë kesh, që ka ndodhë, që... Që shuk fila që... Që ju ngut pak... Mone këmë i... Sërën, tam drejten... I thash edhe krijes... I këmë thonën që... Sa... Më i me thonë... Sa e këmë pasën, se këmë vlerësu, po kur... Kur i ki që atëre e poshë që me të vërtet e vlerësëshë edhe ka mungua. A po nëse e edhe... më nëshme mungë? Jo, ka me dalj. Ty, jo, mërë me ty. Je ka thu mas i tiki? Po mas i tiki tani e nësë... E, kuptove, ja. Që të më thonë mas i tiki ti e kohen më arben, të më thonë ti më arben nuk oke vish pëse kim su të shka për të kalume në arben? Jo, jo. Po ku jo, ka jo. Kon të të zhvillu me... Krim? Jo, po normal, a bëdën edhe... Se di, më i me thonë që... Edhe unë jëmë kënë personit që i këmë shkru krije si pare. A ki pëlqim për kënë? Po, kam pëlqim për kënë. A ki dashni? Edhe dashni këna. Edhe dashni ki. A deklarosh për kënë? E shumë, balen, edhe pak. Edhe pak? Zdo më gutë mo. Po tash u guta njerë. Shka më bëtë tash apet? Ani, ani, jo, për ty unë, pidi që mos gutë, është vishë mos për gutët tash krija. Ja, unë respektoj gjithë. Shka respekton ti? Unë respektoj gjithë mërgimin Valon, gjithë, po? Gjithë, gjithë, kur nuk e kam ullur dhe kur nuk do t'a ull, edhe i kam thonë dhe vetë biles që mos deklarojmi direkt, sepse asu nuk dua, sepse direkt sa ndajt nga arpa ja, po thuet prap kria pri shqefte, ta kupto dhe më ka ardhë majtundës, por që unë pëlqim që kam për mërgimis, asë nuk e kam pas, kur njët prasi mashku, asë nuk kam për ta pas njërë për meshkut e tjerë këtu. Kështu që unë gjithë dojë presmërgimin, unë e kam thë një fjallë të kur ka ardhë arbra, që gjithë gocat le të vinë këtu, unë gjithë të dori pra përmërgimin. Kështu që edhe unë e pëlqej shumë, unë e dua si person shumë, jo mund tëmë, po e dua. E dashuran? Po. Deklarosh vëqë përmërgimin? Jo, akoma. Kur jo, akoma. Kur ta mendojmë të dy do me thënë, do e bëjmë. Por që po, Valon e dua. Më ka i kur Kjo e ka kuptu që ti bënë për to dhe... Unë besoj mërgimin, Valon. I beson? Po, unë, po. Po pak parë se më këtujnë pjesë 2 të emisionit, pak ta bona i falohet vogël, ke ka des? E di, po nga që i dua pra ndaj do me thënë reagojmë qajë. Reagojmë? Po. Oke. Okay. Jo gjestë të të mive, se lëndohen i keqë. Por në, Antigonë? Na tajten kena me analizu disa takime tjera. Po. Shtu që do t'i kisha prit edhe mërgimin edhe krin, me i siguru mirë këta ndjenja që i kanë, mos mu gutë me thonë diçka, edhe me i bo konfuz publikun tonë se qka po ndodhë në fakt në këtë studio, se duke të thu se në ka imbo se hire, por deshta me thonë, mërgimi e ka mas leti, jo vetë mërgimi, po se cili njeri në bot e ka mas leti mi u këthy dashnis vjetër, na kur jemi dëshprum, zakonisht i këthejemi dashnive të vjetra se janë sigurta, janë njerës të cilët na i njofim edhe njim sigurite ata njerës, për ato edhe e bojmë kontaktin e parë, kur kena nevoj për dikën mu gjindë që aty, e bojmë me isha tonë, për që ato shkon venera retro e tutje, po du me thonë që edhe pse i kthehemi isheve, ka i herë e kuptojmë që këtë nuk janë ata isha. Kështu që keni kujdes edhe mendoni mirë. A mendon që se femnat po kallëzojnë dashni, si di rasti Tinës, rasti Arbës, rasti Kris, kur po dashënojnë. A mendon që ma shqit dashënojnë? Po, Valon, burrat dashurojnë, bile pak ma shumë se gratë. Po shumë marralë se gratë. Kulmi i një sinceritetit burrit, a dini ku eshtë, ose një besnikris burrit? A dini cili ishtë kulmi i besnikris burrit? Po, kur martohet 3 herë, e ka alat njëtë ndashnore. Unë e thashë më spëthu në isan, kulmi i besnikris është, që edhe ku të vendosë me të ratu partnerën e të ratën me nejmë burë. A dhe që me së me të hatre. Po të ranojnë, ku të shkujnë në shpikajtë. Shka kjo kime, kimi a gotë.
Kuq, kjo ki me zesë është e mja. Ku këtu më trahtu me i zeshkane me flokota. Njësit në gjitët një kime pa lidhe e bardha shkurt. Ku shok jo me flok të bardha, në bjëndin koka. Njësit t'i shkunash, heq kur gjokë, këqyrë, bazuas. As kimi ajo të më smëtëra, e shas një kime. Me nëj femen qelje të më trahtua. Pra. Dash. Se di diçka sot jam pa koment. Edhe ti që do marrët. Po. Ai guli për mi krym karom. Për zotën po. Është pështjell. Pështjell. Kur çokon çështo? Është pështjell po. Dhe bëna këta pak më të sinqert, apo kupton, mos mundon me tregu vetën vetveten. Dhe bëna edhe pak a shumë çka ka nevojë me tregu. Jo, ku shamun, po për çka i nevojshëm, se na dim që ne misim këtu kënaur për nevojat, dhe më këta janë për nevojat e këtyne, nuk janë me tregu vetë vetën ku shanë këta. E po mundon shumë e mojt ego për vete dhe s'po jopen vetë vetën, për që i ma shumë jepën e vetë vetën, të regoni për çka këni nevoj, edhe shpërse që të mund me gjithë si se të dikan me zvete. E gjojnë vetë vetën, e gjojnë dikan me kanë du të më konë. Dane e që të su? A mu më shmeja përgjigjen? A lojmë për në herë tjetër? E kështë më më mirë për në herë tjetër. Okej. Shpoko që alo nuk jam mirë, se une për foli shumë pej zamrës. E që asa to që e kom rana, kështë që së më vina pa kume u që të su. Okej. Mësohësh, mësohën edhe të tonë. Miq, para se t'ju them natën e mirë, t'ju të regoj që projekti It's My Life ashtu hec mirë, jemi të përgatit shpinë, jemi të përgatit tekniken, jemi të përgatit formati është i gatshëm, prej shtatorit, për herë parë në Kosovë, një dishka këtë ndryshe. Ka që ke personë të natën e mirë.